E, pyetjet e zonjave, ta shohim çka na kanë përgatit. Kush po fillon e para? Zonja Shëndetje. Sanije. Okay. Anit, se dhe ajo është kujtimi më i bukur i fëmiris. Në fëmiri na ktheu, cili është kujtimi më i bukur i fëmiris për ti? A fëmiris? Se mu duk formulë, s'fesh. A kena me bo matematika, fizik. Kujtimi më i bukur i fëmiris. Por nuk e di, përgjithsisht unë fëmirin të mire kam pas. Do me thonë për natë ko, si që kanë jetu shumica e popullit, ashtu kemi jetu edhe ne. Në kujtim të veçantë në fëmiri, nuk e di se fëmiria për ditë është e bukur. E gjithë thajo periudhë është e bukur. Do me thënë, kur fillon e nuk beson më në babadimër, atërë fillon me u kompliku jeta. Kështu që fëmirin e kujtoj si gjithë shumë të bukur. Falinderit shumë. Kush e ka mikrofonin tash? Shëndetje. Cila është fjalla ma përgdhel se që të ka thonë Ramushi? Ha, fjalla ma përgdhel se që të ka thonë Ramushi. Ti, a, nuk e di, se ko memorizu, se më thotë shumë. Se më thotë pëllët, nuk e di. Po, nuse, kur më thoi i ke dikur, më pëlqejke, nuse. Oke, interesant, nuse. A jeni paguar më shumë si opinioniste në Big Brother, apo si prezentuse e lajmeve? Pyetja ime e parë. Pa tjetër që si opinioniste në Big Brother, sepse vetë formati është më i madhë, është më i shtrejnë, dhe më thënë, aty ka shumë njerës që punojnë në atë format, është gatis, është një produksion shumë më i madhë se sa produksion i lajmeve, edhe... Dhe me thonë, prandaj si format është i shtrejt, është pëthuj se një televizion i brënda një televizionit. Pytja ime e dytë, cilat janë ato mendime që e lojnë natën pa gjumë? Kryesisht fëmit. Mendime për fëmit. Gjithë qka që lidhet me fëmit, ajo kryesisht më lanë pa gjumë, për ditë qka tjetër nuk ngelen pa gjumë. Okej. Përshëndetje, Anita. Pse e vendosë kryqë? Sepse... Qafë. Nuk e di, e kam vendosë edhe si e vogëlë dhe jam rritë pa kompleksin, sepse mendoj që feja është shumë personale dhe kjo s'ka të bëj me mua, po unë vazhdoj me besu që feja e shqiptarit është shqiptaria. Okej, kush ka tjetër pytje? Përshëndit, Janita, kur e kënë dje mungesën e nënës mësë shumë ti? Gjdo sekund tjetës tem. Êshtë edhe tani në këtë moment, edhe gjdo moment tjetës, gjdo sekund. Êshtë e dhimshme, do me thonë, jo vetëm fëmijët e vegjël po me të shenjetim, pa nënë, po edhe në të rriturit në mungon. Falinderit shumë. Zonja Naime? Përshëndetje, a i bon pun të shtëpis? A bëj pun të shpis? Po. Po, po bëj. Edhe i bëj gjitha pa pik probleme, më të shumë të impëlqen me gatu, se kur gatuj, relaksohem, e vetëmja pun që nuk di të bëj, është nuk di me e kuros. Ato të pjesën e kurosën se ka ndarë, a mushje bërë? Jo, e kam një kujdestare në shpe, edhe ajo mjerët, ajo është eksperti e kurosës. Oke. Përshëndetje, pytja ime është, sa ndërhyrje estetike i ke? Opa! Bravo. Nuk kam ndërhyrje, kam trajtime që i bëj regullisht. Nuk kam ndërhyrje, kam bu pak botoks. Sa më së më dokë shumë e më rëllët, se kur po të bohën këto dy vijatë, këto tani më dokë shumë nërvës. Ko më bo pak botoks që kasë. As hunën se ko më bo, as kur gjuhës. Në me thonë në tregue sinqerë. Zonja Azemine? Për shëndetje, me qka po të bojnë të mija ma shumë ti nërvës? Nuk më bojnë nërvës. Jo, i kam fëmitë shumë të mirë, shumë të respektushëm, shumë të dashurë dhe shumë fëmitë për toke. Nuk më bëjë nërvoz, thjeshtë më rëzitëm dhe unë ja u bëjë gojlën se gjithë do nënë, po nërvoz nuk më bëjë. Oke. Dhe shta me thonë, e vetëmja gjithë që më bëjë nërvoz,
është gjini i madhe, kur del në herë edhe i kom thonë kur del, më su këthe me makinat shokve, po hypi taksit edhe ajde në shpi për shkak të sigurisë, që unë edhe njerë du prap të i bëjthirje gjithë trive, se dalin, konsumojnë alkohol, rinë deri vonë, dhe në gjithë botën është kulturë, do me thonë, dhe është normale që mas diskotekave të i marin taksit e të këthejnë sigurët në shpi. Ma mirë me taksi, që është shofer që nuk ka pi se sa me shok që mund t'jenë dhejur. Po, sigur që ata që dalin në për diskoteka i kanë kushtet dhe mundësit që t'marin edhe taksin. Okej. A kemi pytje tjera? Shumë shpejt i kini kry pytje. I kishim pas t'leta.